tashmë u bën 2 orë këtu. Unë mërzita. Dhe unë jam i uritur por si një luan. Kam dërguar Tilën për të përgjuar Brandit. Pas pak do të jetë këtu. E çfarë të përgjoj? Ja tek po vjen Tilio. Tilio, a zbulove ndonjë gjë? Po shkojnë drejt portit. Mbase e kuptova se çfarë kanë në mendje. Nesër është festa e të gjithë shenjtorëve, do t'jetë gara tortave. Dua që ta fitoj unë me Doemos. Sigurisht që do t'ja dalësh, të siguroj, Motors. Je i sigurt? Jam shumë i sigur. Kam dërguar Brandit te porti lumit për të marrë diçka që do të ndihmoj të fitosh. Sipas meje, Brandit po shkojnë drejt portit, sepse po presin diçka të rëndësishme. E çfarë? Besoj se ka të bëj me garën e tortave që do të zhvillohet nesër. Laura ka 2 vjet që nuk fiton tashmë. Do jetë nevrikosur. Po ne, çfarë torte do të bëjmë? Një tortë me ton peshku do të ishte vërtet perfekte. Por është e pamundur. Më erdhi një ide. Më ndiqni. Brënda ati thesi do t'i gjeni disa ananas. Askush nuk dëshiron që të bëj një tort me fruta egzotike. Ne do t'fitojmë. Prisni pak se dua t'a hapun. Çfarë ka ndodhur? Ananaset kanë ardhur nga larg. Dhe gjatë udhëtimit duhet jenë prishur. Po provoj të bëj një magji për t'i rregulluar. Nuk thuhet unë do të provoj. Duhet t'i rregullosh edhe kaq, e kuptove? Mendoj se ai qytetari u tregua shumë i sjellshëm që na i dhuroi kungujt. Dhe kungujt janë shumë të mirë në fund të tetorit. Do të dal një tortë vërtet e mrekullueshme. Kush e di se si po i shkon torta Laurës? Tani fëmijë mund të largojni pak. Është momenti magjisë. Më në fund! Në pamit të parë, magjia ka funksionuar. Ta qojmë në garë me njerë. Aji është duka i madhi Firenzes. Torta tjetër që aji do të shijoj, do të jetë jona. Dhe nga aroma që ndjej, duket e mrekullueshme. Gjokonda për mua është një kuzhiniere e jashtë zakonshme. Kjo tortë me kunguj është unike. Është delikate dhe shumë, shumë e shijshme. Deri me tani është më e mira. Tani do të provoj tortën me ananase dhe do të shikojmë se kush do të jetë më e mira. Sigurisht e jona dhe është e mrekullueshme. Po kjo që ngërkajet mershme. Torta më keqe që kam ngërëndo njerë. Ananasët janë të kalbur. Po qëfar ka ndodhur? Unë ju thashë magjia përmison vetëm pamjen. Por ju shien. Jo, jo, nuk kam umësi edhe këtë vit humba. Kur ushqimet gatuhen me produktet e vendit dhe të stinës janë të mira. Edhe ananasët janë të mirë, por kishin bërë kaj shumë rrugë dhe ishin prishur rrugës. Duhet ta pranoj se kjo torta me kunguj qen ka vërtet shumë e mirë. Por nuk ka të krahasuar me tortën me tom peshku dhe sardele.